Vendosni limon në sjetull para se të flini dhe do të befasoheni nga ajo që do t'ju ndodh. Limoni është një nga frutat që mund të përdoret në një gamë të gjerë qëllimesh terapeutike duke përfshirë edhe kujdesin ton, si dhe në kozmetik. Më të popularizuara dhe të rëndësishme veti terapeutike të limonit si përfitim shëndetësor është aftësia e tij për të stimuluar sistemin imunitar dhe antibakterial, antiviral të veprimit. Në përgjithësi për ushqimin limoni është një përbërës i veçantë dhe i fuqishëm se sepse mund të stimuloj tretjen. Kjo është arsyeja pse rekomandohet veçanërisht për njerëzit që vuajn nga problemet e tretjes. Një tjetër arsye pse duhet konsumuar rregullisht limoni është se ai është mjaft efektiv në detoksifikimin e mëlçisë, e cila grumbullon toksina dhe kimikate të tjera të rrezikshme që hyn në trup përmes konsumimit të ushqimeve jo të shëndetshme që në humxhodit. Ushqyesit dhe mineralet kryesore që përmban limoni janë pektina Bioflavonoidet, vitamina C, magnezi, kaliumi dhe acidi citrik, të gjitha përbërës të fuqishëm janë të reguar se luftojnë në mënyrë efektive shumitës në infekcioneve, por edhe forcojnë sistemin imunitar në të njëjton një kohë. Lista e përfitimeve të mrekullueshme që na afroi limoni për shëndetin dhe trupin ton nuk ndalet këtu. Ka ende shumë për të mësuar. Mund të tingëllojë e çuditshme, por nëse vendosim një fet limoni në sqetull, do të ndodh diçka e mrekullueshme. Një sekret bukurie që pak njerëz e dinë. Limoni mund të zëvendësoj vërtet një nga kozmetikët që keni në tualetin tuaj dhe më konkretisht. Deodorantët që përdorim kur djersitemi, për këtë qëllim mund të përdorni limon. Mënyra është shumë e lehtë. Gjithë shka që duhet të bëni është të pristin një fet limoni dhe të fërkoni butësisht sjetullat me të. Dë mineralet që përmban limoni, magnezi dhe kaliumi ka veti antibakteriale dhe përveç kësaj. Kur aplikojnë në sjetull, mund të balancojnë në mënyrë efektive nivelin e pëashi të lëkurës. Tani që e dini se mund të apërdorë një limonin si deodorant, a do të vazhdoni të blin një spray dhe deodorant të shtrejnët nga dyqanet, të cilat ndoshta mund të jenë edhe më pak efektive dhe mund të Nëse krahasojmë limonin si një deodorant natyral me spërkatjet e shtrenjta në treg, patjetër që do të zgjithni limonin. Asnjëherë nuk mund të jemi të sigurt për kimikatet dhe toksinat që mund të përhapen në sqetull. Kur përdorim një spray deodorant dhe aplikimi i ti tij mund të çojë lehtësisht në një infeksion serioz. Në rastin e limonit substancat të tilla të dëmshme përjashtohen plotësisht. Prania e acidit citric në të është faktor natyror që eliminon aromat e pakëndshme të djersës ndaj. Nëse keni një problem të tillë mjafton të jepni një shans limonit dhe ta provoni. Nuk do të pendoheni.